Përshëndetje. Përshëndetje. Sot do të zhvillojmë dy tema mësimore, lindjen e qyteteve dhe zhvillimin e tyre, dhe ndërkohë lindjen e rajoneve tregtare dhe bankave. To dy tema mësimore do zhvillohen gjatë 90 minutave, ashtu si kurse kemi filluar prej shkurtit të 2018-ës. Juve keni mësuar disa nga ndryshimet që kanë ndodhur në mesjet, dhe sidomos në pjesën e jetës ekonomike të Europës mesjetare. Atëherë, cili nga ju do të më thotë se cilat janë degët që lindën në mesjet, si degë të veçanta të ekonomisë? Bjorki? Bjorni? Lindën punqësia dhe punqësia dhe zetarina. Lindën drejtia dhe zetarina. Atëherë, pse kërkuam ne edhe një mendim tjetër? Sepse, Bjorni na tha buqësia dhe zejtaria. Buqësia ka qenë deg kryesore ekonomisë që nga antikiteti. Ndërsa deg të reja të ekonomisë, si deg të veçanta, tashti, lindin zejtaria dhe tregtia. Pse them që lindin në mesjet? Sepse në fakt, njerëzit janë veshur dhe në antikitet, kam patur vegla pune dhe në antikitet, kam patur sende me të cilat jetonin dhe që i duheshin për të jetuar në antikitet, pra prodhime që ishin prodhime zejtare. Serlisja? Po mendoj se temi që këto dy degët ekonomisë kanë në mesjet, sepse në ato kohë këto dy degët ekonomisë nuk ishin shumë të kryesore. Të ndarë. U vë ndarja nga buqësia e zejtarisë së tregtisë, atë filloi të merrte një shtyllë duke u përhapur. Pra, shumë ndryshim. Emi? Gjithashtu këto dy degë të reja filluan të zhvilloheshin nga hapi nga koha në kohë dhe më pas ato morën një përqendrim kryesor. Po. Gjithashtu ishin faktor kryesor për formimin dhe lindjen e qyteteve mesjetare. Një fenomen tjetër, çfarë kemi në mesjet? Lindjen e paras. Lindja e paras. Dhe paraja do sjell ndryshime në qytet dhe në fshat. Apo jo? Po. Cilat janë ndryshimet që do të sjell? Hajde Vrenozi. Tashmë, edhe kur do të jepen dhe si tip detyrime, që do të pagohen, do të pagohen dhe me para, dhe nuk do jetë normal me mal, po do jetë mal me para. Pra do të kemi shkëmbimin që do të lindë si një formë e re shkëmbimi, mal, para. Po, në ndryshim tjetër që ndodhi gjatë jetës së paras, ishte se ajo gradualisht me një herë zuri vendin e parë, pra kryesor në shkëmbimin e mallrave, prodhimeve. Si dhe gjithashtu, kur në këtë gjë ndodhi edhe një ndryshim të madh në jetën e fshatit, sepse bujkrokët tani do t'i paguante një pjesë të detyrimeve të tij feudalit, duke bërë që kjo quhet edhe rent në të holla. Atëherë, dy ndryshimet që ishin ndryshime të mëdha, kemi që shkëmbimi mall para, një formë re e cila do zënësoj, po që? Kjo grupë shkëmbimi do të zënësoj të shkëmbimin mall me mall. Do të zënësoj shkëmbimin mall me mall në mesjet dhe do të kemi shkëmbimin mall para si një nga format më kryesore. Tjetër, ndryshim që e tha Selisia, por edhe për ta përforcuar pak. Fshatra nuk sjellin shumë të ardhura tregtarëve dhe ato shkonin në vendet ku kishte më shumë njerëz, si në manastire, kuqëzime rrugësh dhe të tjera. Do të kemi, po, medaljen ose mendarin e pikërisht degëve të ekonomisë, të zejtarisë dhe tregtisë si degë më vete të ekonomisë. Ndarja e zejtarisë nga bujqësia do të bëjë të mundur që këta njerëz do të shkëputen nga fshati. Se do të shkëputen nga ngastra e tokës. Pse do të shkëputen? Për të pasur më shumë përfitime dhe që ato të jenë të kenë degë atyre të jenë më e përhapur dhe fitime të jenë sa më të shumë.
Për një jetes më të mirë, sepse natyrisht fshati nuk është se kishte shumë banor. Ata do të largohen, ku do të vendosen? Po, dhe më lori? Ata do të shkojnë në për qytete, a në slumit dhe do shtate në për kisha, ose në manastireve. A, për kishave dhe manastireve, ku natyrisht do të krijojnë qytetet mesjetare. Sepse do të vendosen ata vetë me familjet e tyre për të punuar, por natyrisht që edhe vendin ku do punojnë, atë dyqanin e vogël ku prodhojnë produkte të zetarisë, siç kemi thënë vegla pune, veshje, këpucë, armgjahu, orendi shtëpiake, ata do t'i prodhojnë në punishten e tyre, po natyrisht që këtë punishte do t'a kenë afër banesës së tyre. Unë do të shkruaj tani disa fjalë, edhe ju fletore t'i nxjerrni përpara. Atëherë, qytet, bujqësi, fshat, para, bank, zejtari, tregëti. Dhe ju do të më shkruani disa fjali ku do të gjenë vënd këto fjalë, këto terma. Dhe këto fjali, në këto fjali mund të kemi përdorim jo vetëm të një termi, por 2-3 terma, mos u zgjasni shumë, 3-4 fjali. Çfarë lidhje ka me styre? Me styre termave që unë shënova në dras. Ajla? Qytetet e perandorinë romake të perëndimit u shkatëruan nga dyndja e popullëve. Fshat dhe bujqësi. Në fshat njerëzit merreshin kryesisht me bujqësi dhe blegtori. Zejtari dhe tregti. Zejtaria dhe tregtia ishin dy nga drekët e ekonomisë që lindën në mesjet. Para dhe bank. Parat solli i depozitojnë për banka. Po, hajde. Qytetet ndikuan shumë në jetën e fshatrave. Bujqësia, zejtaria dhe tregtia ishin dhe kryesore në ekonomi. Pas lindi paraja, tregtia u zhvillua shumë. Në bank në depozitojnë paratë për i të një të rejshim ato kukimin në vojë. Po. Hajde sa? Dhe të të konë në mirë keshën, dhe në mesjet ishin tregtia dhe zejtaria. Kuj probët mereshin e bujqësi. Format e shkëmbitur në mesjet ishin madhe mal dhe madhe para. Po. Hajde, Luiza? Qyteti që ekzistoni gjatë përmërës në makë u shkatruan për dyndje e të popullëve, pra qytetoshin dhe posetoshin e bankë. Lutekut kërësore që lindën në ekonomi ishën zetaria dhe trektia. Qyteti zhvillon të trektia në shanën për vetë. Vujkrobët kërësish me e shëmë përshësi. Iliana? Qytetërinë në makë e ka zëmafilën dhe qyteti e rombës. Dhe të ekonomisë janë zetaria dhe trektia. Vujkrobi merët me bujqësi. Njerëzit i ruajnë parat në bankë. Qytete, kemi patur në antikitet dhe ju natyrisht që keni mësuar që këto qytete nga dyndja e popujve barbarë u shkatruan. Dhe me rënien e perandorisë romake, natyrisht tham që edhe qytetet mesit, qytetet antike u rënuan. Termi bujqësi është një nga degët bujqësia, kryesore të antikitetit, por natyrisht do të jetë një nga tre degët përsëri kryesore të ekonomisë mesjetare. Fshat, bujqësi dhe fshat, po t'i lidhim bashk. Natyrisht që kjo degë ekonomisë zhvillohet në fshat apo qytet? Fshat. Po. Atëherë, para dhe bank. Banka, megjithatë ju e dini se sot edhe nxënësit më të mirë marrin bursë dhe e dinë që ajo bursë u depozitohet në bankë dhe pastaj me prindin ju i tërhiqni nga banka. E dini që është një institucion ku depozitohen para, po dhe tërhiqen para. Mund t'i tërheqesh ato para që ke të depozituara vetë, mund të marrësh kredi, ju ndoshta nga familjet tuaja e keni dëgjuar, dhe të tjera operacione, po kaq ju mjaftojnë. Kaq veprime që të dim për momentin. Zejtari dhe tregti. Zejtaria dhe tregtia ishin dy deg të rëndësishme që lindën në mesjet si deg të veçuara, thamë ne, nga bujqësia. Sepse ai bujku e thash edhe më herët që edhe
punonte tokën, edhe ndërkohë në darkë në shpinë e tij bënte një vegël punë apo një el prej balde apo në një sens bukurimi armgjau e merall. Por tani ose edhe e shiste, sepse ai shiste produktin e tij, e shkëmbente në treg. Po kryesisht ai shkëmbente produktet buqësore. Dhe natyrisht dhe zetare nëse kishte prodhuar më shumë se sa i nevojiteshin. Tregtia tani del si degë re, e cila do të bëhet, do të zhvillohet nga personat veçantë, cilët nuk do merren më me buqësi dhe me zejtari, por do jenë vetëm tregtar. Çdo të thot tregtar dhe tregti. Tregtari është ai që shkëmben malla në para, ndërsa tregtia është ai që ndodhet në tregje. Tregtia është degë e ekonomisë. Pra që pikërisht ka të bëj vetëm me shitjen dhe blerjen e produkteve e mallrave. Ndërsa tregtar është kush është Klajdi? I cili ç'a bën ai? Albi? Ai shet për gjen malla të ndryshme. Na e shet, kujt ja shet? Sot, shkoni ju blini? Hajde Zhivani. Qytetarve në bazë të nevojave që kanë. Po. Pra, ja shet konsumatorve të në gjuhën e tregut sot, por neve jemi qytetarët që shkojmë dhe blejmë atje. Por ai në fakt e ka blerë diku apo jo? Ku e blen ai të produkt? Për shumë po thash, tham mish, djath, qumësh, kos. Ku i blen? Po, në fabrikën e qumshit, në fabrikën ku prodhohet qumësh, kos. Por e blen edhe te fshatarët, apo jo? Te fermerët, se ka dhe ferma, po. Atëherë, juve i keni sjell fotot, të cilat unë ju porosita, por në fakt, fotot janë pa ngjyra, me gjitha të funksionin besoj do t'a kryejnë. Vetëm pak janë me ngjyra. Atëherë, pikërisht, ju do ndajeni tani në grupe, me qënë se mbaruat, grupi i parë, marim foton të qytetit antik, dhe përfaqësues i grupit vjen këtu dhe i tregon klasës fotot dhe ato çfarë ka shkruar për qytetet në periudhën antike. Ne do të përshkruanim qytetet antike, dhe kemi foto të Apollonis, dhe të Butrinit dhe të Beratit. Po. Pasi që përshoj në Apollonik, tu ka pasur një amfiteatër. Po. Dhe zakonisht, të qëta ndërtesat, materiali bas ka qënë guri për lëndimin, për marë për bëshësi, për të pyrë rruj. Njërës e kërë që të këtë gjyra asën të menjë dhe kuzmanit, është të pikë që më qojnë në buka një gjëzë vogla të njitura dhe buka. Po. Një sotë. Këmbushtë. Këmbushtë. Dhe të fuja me në gjyra në që kanë që ka pasur më shumë gjithërim në ponë antike. Tani, këtë nuk mund të themi se nga gërmimet arkeologjike kjo zbuluar. Ne nuk është se kemi zbuluar gjithë shka nga qytetet antike. Butrinti, Berati dhe Apollonia, ju në Butrin keni qënë? Po. Me familje të e? Po. Edhe atje ka amfiteatër, apo jo. Ka mure rrethuese të qytetit, që ne kemi parë. Po, të ndërtuara prej guri. Ka pasur një shkollë që është në qytet. Patjetër dim që ka pasur institucione, por që natyrisht jo të gjitha janë të sot të gjetura nga gërmimet arkeologjike, po. Grupi i ndërtuar do të shkruajë në qytetin e Sinaj. Sa veçori të tyre. Qytetet ishe si kështjela, kishe rrugë të ngushta, kishe një mërë të larta dhe pasi këta nga me mërë përse. Rrëz mureve ndërdoshën dhe manime të reja. Ka një katedrale, katedralja është këtu. Po? Mure të rrëfuse për shumë? Mure të rrëfuse janë ashtë të kështjelës. Po? Kështjela është këtu.
Gjitha shqipi, edhe që është tregon që rrugët kanë qenë të ngushta, ajo foto. Dhe gjitha këto rrethojnë që nga qytet. Po. Qyteti rrihet në formën e rastëve, ndërtesat ishin të ngushta siç mund të shihni në foto. Giuliano? Gjithashtu, Porta vogla, të duke që janë të vogla, ka asuar me që shojnë të vogla. Shtëpia të në kohë, dhe shtëpia të ishin të vogla, të drisare, të kishë para shumë se në qytetin e Verate, të shpeshta. Edhe të vogla, po, kulli. Atëherë, vazhdojmë grupi tjetër? Treshi? Shpejt. Tre përfaqësues grupi, ha? Atëherë, Emily, hajde kthej dhe Emily tregon fotot, ndërsa Klea dhe Elena lexojnë informacionet se i kanë të ndara. Keni të njëjtin informacion Elena jo, me Klea apo jo? Unë kam një qytet atlantik, ndërsa unë qytet mesjetar. Okej. Okay. Tani kam për të përshkuar qytetet antike. Qytetet antike ishin të ndërtuara me burg. Rrugët e qytetit ishin të ngushta dhe të ndara sipas shtresave. Në oborrin e mbretit apo të perandorit që ndronin zyrtarët e lartë. Pallati ishte i rrethuar me mure mbrojtëse dhe rrueshin nga një siguri e lartë. Shtëpitë e tjera të banorëve ishin të ulëta dhe gati-gati të rënuara. Jo shumë lartë banesave ishin dhe lumenjë dhe liqene. Po. Gjithashtu mund të shihet edhe në fotot, disa foto të mbetjeve që janë gjetur nga qytetet antike, në qytete të ndryshme. Po. Unë do të përshkruaj qytetet mesjetare, siç shkonin edhe në foto. Qytetet mesjetare ishin qytete kështjella, të rrethuara me mure. Cilat janë, Emili, dalloj pak se janë tre dhe mendoj që nuk janë të treja. Po, kemi figurën e parë dhe figurën e tretë. Po. Ndërtesat ishin të ulta, rrugët ishin të ngushta dhe çdo gjë ishte rrethuar me mure mbrojtëse. Në çdo qytet gjetej një katedrale, bashki dhe shpesh dhe shesh qendror. Arkitektura e qyteteve ishte e thjeshtë dhe ndërtimet ishin pranë njëra tjetrës. Dalloheshin vetëm ndërtesat me karakter të lartë shoqëror. Gjithashtu si mund të shihet edhe në foto, dy shoqet ishte katedrali në tij, dallon rrugët e ngushta dhe pamja. Kështjella kush i kishte kështjella? Kush jetonte në kështjellë? Kështjella jeton në zyrtar të lartë feudale. Po. Feudale të ishin pronarë. Si shkohet edhe muret janë se dhe fara dhe qështjellë kështjellë. Dhe banisat të të dollën nga banisat e disa njëzë të fjesë. Do të bëni organizusin grafik këtu, dhe do të na i krahasoni. Njëra shkruan, pra një kuadrat njëra, një kuadrat tjetra. Njëra qytetin antik dhe njëra mesjetar. Tashti, kush do të vendoset i pari? Qyteti antik apo mesjetar? Ani, se kemi vendi. Pse nga fotoja? Jo, pse ka një që nga kjo, në mitra. Po pra po, po... Pse? Një arsye tjetër. Ma që në mundin ishin qytete grafike, pas të qytete mesjetare. Grupi tjetër. Renata na tregon se kujt i përkasin fotot dhe natyrisht Luiza do të lexojë krahasimin që kanë bërë. Tregoj fotot. Tema jo përbëhet nga krahasimi i qyteteve mesjetare që ndodhen në foton e parë dhe të qyteteve të sotme që ndodhen në foton e sotme. Unë thash mesjetare në Shqipëri, apo jo? Po, Anja, lexoj që aty? Ka sonë që të mesjetare të vogës, ma atë në Shqipëri. Në Shqipëri, pra, kishim në Shqipëri. Pra, mesjetare të të njëjtës periudhë në Europë edhe në Shqipëri. Pra, ju dhash beratin. Kjo grupi janë ngatruar pak, sepse Berati, duke qënë se është një qytet sot i plot, të themi me historinë e tij, pra ku gjendet pjesa antike, pjesa mesjetare dhe e sotmja, qyteti sotëm, që shtrihet në anën tjetër të lumit,
Dhe vajzat e kanë ngatruar dhe nuk janë përgjigjur pikërisht për... Atëherë, Sara tregon foto të qyteteve moderne sot, bashkohore ose moderne ose të qyteteve të sotme, mund ta themi në mënyra të ndryshme. Po. Atëherë, grupi i Romës ka për të përshkruar qytetin modern. Qyteti modern ka një nivel të lartë të zhvillimit dhe është shumë i popullur. Ka rrugë të gjera me vijë ndarë për automjetet, rrugicat dhe trotuaret. Po njerëzit, trotuaret janë të shtruar me padrim, kurse rrugët janë të shtruar me asfalt. Ka ndërtesa të larta me arkitekturë të mahnitshme, ato janë ndërtuar me materiale të thurta, të cilat i mbrojnë edhe nga shiu. Lumenjt janë të gjerë dhe të gjatë dhe japin gjyrë qytetit. Të gjitha këto kanë relief dhe ngjyra të caktuara. Gjithashtu kanë një teknologji të lartë. Automjetet ndaçojnë në një vend më shpejt se duke ecur më këmbë. Semaforet vendosin rregullet dhe rendin në rrugë. Ka institucione që na tregojnë për artin, kulturën, historinë e të tjerë. Elektriciteti jep dritën dhe ndriçon vendin natën. Të gjitha bimët japin gjyrë vendin dhe pastrojnë ajrin, ato janë të shkurtra dhe kanë lidhje me dyshtyrë. Qyteti modern ka tipare dalluese të mrekullueshme. Grupi 6. Grupi 6 do kishte për detyrë të gjente elementet dalluese në qytetin mesatar dhe atë modern. Atëherë unë do të flas për qytetin modern, i cili ka rrugë më të gjera se qytetin mesatar, sigurisht ka ndërtesa më të larta dhe një strukturë më të fortë, ka është një qytet i cili ka të mira se liste po, tregoj pak qytetin. Po. Dhe ndohoni, ka karakterisi dhe ndërtesat e larta, cilët e si sa dhe pësuet e shumë luksoze dhe të përvaruara, në të cilët në kërën punëtorat e përdiqme, ku ka zyra, e ka të hotelit, të cilët janë gjëshë e ndryshë nga qytetë mesetarë. Po? Dhe të qytetet moderne shohim gjithashtu edhe disa anë negative, si që mund të jenë ndotja në mjetis, por edhe anë pozitive që mund të jetë një jetes më mirë për familjet tonë. Gjë që do më dhe nga një që të pasë si më parë, në rezet e larta, ku nuk tregon shumë gjithëbërimin, në cilë gjë që tregon që edhe nuk ka shumë arë të pasër. Po, po, është e dukshme në qytetet e mda, si të mund? Të kove moderne. Qytetet mesatare ishin qytete me rrugë më të ngushta dhe gjithashtu kishin ndërtesa të ulta, sigurisht përveç ndërtesave fetare që ishin dominuese në këto qytete dhe që kishin një pushtet të madh. Po, mund të dallojmë të rrugët e qyteteve mesatare që ndështruar me kaldron, po, i cili ishte një lloj guri, atë cilën ata përdorën edhe në ndërtimin e ndërtesave, kishave, manastireve. Dhe gjithë është një vizatim që unë kam bërë për manastir, është një manastir, po, që në kishë, katedral, një manastir kishë, po, e cila të regon dhe arkitekturën që kam pasur dhe tjetër në asaj kohë, që më të shikojmë pullat e darta, kolona për e gure, si dhe detajt të shumë të. Okej, ullunit. Për të parë, qytete mesjetare në Europë, pjesa e Firenzes sot, natyrisht që katedralja dhe pjesa e vjetër e qytetit. Edhe në Firenze bashkjeton pikërisht pjesa e vjetër e qytetit të Firenzes dhe pjesa e re e qytetit të Firenzes. Se natyrisht popullësia është shtuar dhe nuk mund të mbetej në ato nivele që ka qenë në mesjet. Pikrish këtu shojmë Gjenovën në mesjet, ndërtesat janë disi të ulta, natyrisht buz detit, apo jo? Shojmë qytetin e sotëm, Emily. Shojmë qytetin e sotëm të Gjenovës. Natyrisht që ndryshon nga pjesa mesjetare, edhe ndërtesat ndryshojnë, natyrisht teknologjia e ka bërë punën e saj, janë ngritur dhe porte të rëndësishme, sepse ajo njihet për lundrimin Gjenova dhe do të shohim edhe më pas në histori. Atëherë, shohim Beratin.
Berati i vjetër. Pa tjetër në të dyja anët e lumit dhe Berati sot. Por edhe sot që kam gjetur foto, nuk është se është i gjithë Berati. Pra, është pikërisht kjo pjesa që tërheq turist, sepse këtu bashkohen antikiteti dhe mesjeta. Dhe kjo është pjesa që natyrisht, duke patur një histori 2000 vjeçare, tërheq turist nga gjithë bota, është në mbrojtjen e UNESCO-s, por vetëm këtë foto mundëm të gjenim në internet dhe jo një pamje të plot, por ju e keni parë Beratin. Hapni tekstet? Si qeni? Se deja t'ju ndaj në qifte, por do na hargjoj ko, atër do jeni katërshe për të krijuar qiftet, dhe i pesti do t'largohet për një bank tjetër, shko Sara, një bank më mbrapa, shko Giuliano, një bank më mbrapa me Sarën, fillojmë dhe lexojmë tekstin. Dhe shojmë po pak shpejt, shpejt ta lexojmë, shënoni informacionin që nuk i keni të qartë. Shpejt. Po, Endri. Atëherë, pushteti mbretëror forcoi dhe centralizoi. Pra mbreti vendoste vetë. Ai ushtronte të gjitha pushtetet, prandaj themi që e centralizohej, pra përqendronte të gjitha pushtetet në duart e tij. Po, Iliana? Heretik. Të gjitha ata që lexonin libra, të cilat kisha i kishte shpallur si libra të ndaluar, të gjitha ata që mereshin me leximë të rejave të shkencës, që kundërshtonin ato që kishte thënë kisha, quheshin heretik, bile edhe dënoheshin. Hajde, Elena. Unë e kundër shkollave laike. Po, atëherë shkolla që në thelbin e tyre nuk kanë fe. Jo fetare, thë ndryshe. Po, hajde, Nora. Statut. Pra, qytetet, kur u krijuan, miratuan një akt ligjor, një dokument që quhej statut, i cili bën tregonte se si do të drejtoheshin punët në qytet. Po. Hajde, Renata, shpejt. Shajak. Është një cop e bërë prej leshi, shumë e fort, që përdorej në atë kohë, por edhe tek ne është përdorur dhe përdoret te veshjet popullore. Po. Saraf. Saraf ishin ata që mereshin me shkëmbimin e paras, me identifikimin nëse ishin monella të vërteta apo ishin false. Ata dinin edhe kursin e këmbimit, pra exchange. Përveç. Po, Albi, shpejt. E thamë me gjitha të ta përsëris, që në tërë nuk kanë mësimet e fes. Po, Klea. Flotë tregtare. Pra, quen anije të cilat meren vetëm me një veprimtari, me tregti. Të emetuara, të prodhuara, pra. Bankat, në që se neve për fabrikat, uzinat, temi prodhojnë, për bankën që prodhon para, pra që emeton, quhet ndryshe, nxjerrja e paras. Atëherë së bashku, ne thamë që qytetet, përcaktuar edhe informacioni, qytetet antike, natyrisht që u shkatruan nga dyndja e popujve barbarë. Dhe në mesjet, dhe sidomos në shekujt 10-11, kur natyrisht do të kemi edhe ndarjen e zitaris dhe tregtis si dy deg të veçanta të ekonomisë, këta njerëz, si që kemi thënë, shkojnë atje ku mund të ketë kërkesa më shumë për të shitur produktin e tyre. Dhe ku? Në kryzime rrugës, pranë kështjellave, pranë
lumejve aty ku ata kalonin më shumë njerëz dhe natyrisht produkti tyre do të blihej më shumë. Ndërkohë, pikërisht në këto momente themi që qytetet mesjetare filluan të plotësohen dhe të bëhen mirëfillazi qytete, sepse ç'bën këta zejtarët dhe tregtarët që do të ndërtojnë për të mirën e punës së tyre, do të ndërtojnë punishte pikërisht në këto vende që u vendosën. Pra, pran lumenve një, pran kujt? Pran liçeneve, kishave, manastireve, po. Kryzime rrugës, po. Atëherë çfarë do të bëjnë? Këtu do të ndërtojnë punishtet e tyre. Dhe gjithashtu dhe tregtarët do të krijojnë tregjet. Dhe në qytete ne do të kemi punishte zejtarësh, do të kemi dhe tregje ku shiten produktet. Sepse fillimisht zejtari e shiste vetë produktin, por më vonë, jo më kotë themi që u krijua si degë e re ekonomisë dhe tregtia, ai nuk do të shes vetë, por do të jenë disa persona tjerë që nuk do të bëjnë asnjë punë tjetër përveç se do të blejnë te prodhuesi produktin dhe do ta shesin tek njerëzit që kanë nevojë për produktin. Dhe qytetet mesjetare natyrisht ju e thatë që dalloheshin nga se kishin rrugë të ngushta, kishin katedrale apo kishë në qëndër të tyre, kishin mure rrethuese të cilat natyrisht që ishin mure që rrethonin dhe mbronin qytetin, por aman me zgjerimin e tij ne nuk shohim vetëm një mur rrethues të qytetit, pse e keni dhe në foto në libër, shohim disa mure rrethuese. Natyrisht qytetet nuk ishin të gjitha të mëdha ashtu sikurse edhe sot. Nuk janë gjithë qytetet sa Tirana. Pra kemi qytete të vogla në mesjet, qytete të mesme, qytete të mëdha. Dallojnë nga numri i popullsisë, nga sasia e ndërtesave dhe zgjerimi që ato marrin. Dhe kemi qytete që jetonin në mesjet 1000 deri në 2000 banor, kemi deri në 6000 banor dhe pastaj kemi deri në 20000 banor që janë qytete të mëdha. Atëherë këto qytete u krijuan fillimisht në Italinë e Veriut. Atëherë kemi qytete që u krijuan si Firenca, si kemi të gjitha këtu, kemi Milanon, kemi Pizën diku këtu, Gjenovën, ja ku e keni. Këto qytete filluan dhe të bënin të zgjeroheshin. Mirë po që ndodhë, neve kemi pronën e cila është, e kujtës, kujtja ka dhënë perandoria për mbretit? Feudalit. Krijohet në pronën e feudalit, krijohen tregjet, krijohen punishte, shtëpi, kisha e merrall. Po? Kur qytetet filluan të ndërtoheshin, filluan të ndërtoheshin në pronën e feudalit, po? Dhe ata duhet të ndërtoheshin një tasë aty. Si çdo gjë, në qoftë se sot ti pronari të jep një qera, në atë kohë i paguaj një taks. Ama feodalit tregojshin shumë të këqinj me qytetet, pasi ata e rritin taksa ditë për ditë, dhe kur qytetet nuk mund të durojnë më, ata nisën një luftë kundër feodalëve. Atëherë do fitojnë feodalet apo qytetarët? Hajde Lika. Do të fitojnë qytetarët. Dhe çfarë të drejtash do të fitojnë? Ose ato të mbarë të dyre dhe të qeverisë. E shdo me të vetë qeverisë e flet? Në që ato më të... Se s'më pyrë të mua. Po ato më të nërtoni vekë që të kërime qytetit që donë... Qytetin e tyre. Mund të qeverisë një vetë. Të caktonin taksat, të caktonin se qëfar do të zhvillohi më shumë. Pra, ligjet, po, regullat për qytetin, se s'ka qytet pa regullat. Po? Dhe qita shto ata nuk ndikoheshin ose o dëzëheshin nga dikosh. Po, mirë po, këto qytete të cilat natyrisht që do të fitojnë këto të drejta vetë qeverisëse, do të fitojnë të drejtën të quen Republika të Pavarura, pra që nuk varen nga pushteti qëndror. Pra, kemi Tiranën qytet, aman kemi edhe pra një kryetar bashkie, kemi një administrat në bashki, po kemi dhe një pushtet qëndror.
Atëherë që është Këshilli i Ministrave, me ministrat, kryeministri me ministrat. Atëherë, më fal, dhe institucione të tjera patjetër që varen prej tyre. Republika, Republika ka varë që e qytetë që nuk varë nga askush, në një person tjetër me gjasë, të dalë apo mbreti. Po, pikërisht, shkëputja nga mbreti, nga i që qeveriste vendin, apo nga feudali që thanë që kishte pronsin mbi tokën. Ku ishte pushteti dobët mbretëror, u krijuan këto republika. Ama, si që pytët dhe ju, kur pushteti mbretëror forcohe dhe centralizohe, kur mbreti bëj shumë i fuqishëm, atëherë natyrisht nuk u jepte të drejtave të qeverisë e qyteteve. Përveç kësaj, këto qytete mesjetare, të cilat tashmë u zhvilluan, u zgjeruan, do të zhvillojnë tregti edhe midis qyteteve dhe midis shteteve. Ju e lexuat tekstin. Cilat ishin rajonet në Europë që zhvillonin tregtin, rajonet tregtare? Hajde, Klea. Hajde këtu në artë. Po, mere stilo lapsi. Rajone trektare më shvilluan për gjatë detin në zve, dhe deti i Veriu dhe tek deti i Baltik. Po. Dhe këto lidheshin me njëra tjetrën në përmjet të rrugëve lumore dhe në përmjet të aktëve të Italis. Alan, kemi dhe Europën perëndimore, apo jo? E cila ishte një nga rajonet më të zhvilluara përsa i përket trektisë. Dhe kjo bënte trekti me rajonet e detit Mesdhe, detit të Veriut dhe detit Baltik. Por e zgjeroi tregtinë e saj edhe me vende të Europës lindore, ku shkëmbenin mallra, blinin dhe çonin dhe shisnin mallra. Përveç këtyre, natyrisht që tregti Europa perëndimore bënte edhe me Bizantin, por dhe me Arabët. Atëherë, si mund ta konsiderojmë një tregti kaq të gjerë? Tani mund të quhet kjo rajonale? Renata? Atëherë, kjo tregti është shumë më e gjerë se sa tregtia rajonale dhe ne mund të themi një tregti botërore, apo jo? Po, Liga? Për gjësa kjo tregti nuk ishte më rajonale, po ndërkombëtare, Mallrat nuk u transportonin si më parë, po tani me flota ditare, të cilat anije ishin disa anije të ngarkuara me sidomos Gjenova, Venecia, Venediku, këto zhvillonin tregti me pjesën tjetër të Europës. Atëherë për të zhvilluar gjithë këtë tregti midis rajoneve, midis kontinenteve, sepse natyrisht perandoria e Bizantit nuk shtrihej vetëm në territoret në një pjesë territoreve të Europës, por natyrisht edhe në Azi. Atëherë, pikërisht për të bërë këtë lloj tregtie, çfarë u duhej këtyre tregtarëve? Monedhat i kishin. Mund të qarkullonin nga territoret e Europës perëndimore apo veriore në Afrikë apo Azi, me monedha në xhep, me para në xhep për të bërë tregti? Hajde. Bukrile? U kriju, i nevojite i banka, pa tjetë. Ko për gjërsa i nevojite i banka dhe u krijuan, zi tregtia do t'ishte me le, nga anë qytetarëve, sepse ata mund të qikni në një vend tjetër, dhe para nuk ishim si t'im bajnë në gjekë, por i depozitojnë në banka dhe i tërhishtin atyre kërë dhe i tërhishtin në atë vendin ku shkonin. Pra gradualisht, se fillimisht ato u krijuan në Firenze, banka. Dhe pastaj gradualisht ato do të përhapen në qytetet të ndryshme të Europës, Itali, Francë, Gjermani e Merall, dhe pikërisht do të lecojnë shumë tregtin, se tregtarët nuk kanë pse të marrin parat në xhepa. Pa tjetër që rezikonin në këtë rast. Mirë po, si queshin këta persona që mereshin me qarkullimin e paras, që pranonin në bank ti të depozitoje parat, të fusje para në bank,
dhe ti merje të ndimonin dhe të jepnin huaj me radhë. Ishte me Sarafin dhe Bakir. Sarafin dhe Aloni para, nëse ishte të vërteta. Personat që mereshin me para, se ata që ishin në bank, ishin pikërisht bankier. Përsa që mereshin me para, ishte Sarafin. Dhe bankier, të merë një para, të cilat ishin të përstituara, dhe jo jepi personave sërë që ato i kërkonin. Por nëse ne do të kishim nevoj të shkonim dhe të pyesnim që kjo para që na dha X-i apo Y-i, është para e vërtet dhe ta kthenim këtë para në një monedhë tjetër. Atëherë ku na duhet të shkonim? Matias? Te Sarafët. Ndërsa nëse donim të çonim para, t'i fusnim në bank, ose të merrnim hua, ku shkonim? Te bankieri, në bank. Po, po. Arkitektura ndryshon. Krijohen katedrale madhështore, do t'i shohim ne, për shembull në Firenze, një nga katedralet që unë kam zgjedhur. Kemi zhvillim të artit, kulturës, letërsisë, arkitekturës, pa tjetër, por ky zhvillim do të ketë një tipar tjetër. Këtu do të sundoj tipari i fetar, i krishter, sepse bota atëherë elementi fetar do të mbizotrojë në art dhe kulturë. Pse? Sepse, si thamë ne për Karlin e Madh, priste kurorëzimin nga? Pra, pushteti i papës konsideroje një pushteti shenjë, dhe nga ai që i cili përçonte fjalën e Zotit në tokë, atëherë perandorët apo mbretrit prisnin kurorëzimin. Pra ishte shumë i fort, por që na tregojnë natyrisht, na tregojnë se sa i madh ishte ndikimi i kishës në atë kohë. Megjithatë, ato janë kryevepra të arkitekturës dhe të pikturës, se kemi afreske të cilat natyrisht tregojnë jetën e kishës, ja një katedrale në Firenze, shumë e bukur apo jo, me një arkitektur të veçantë. Shikoni afresket. Atëherë të gjithë elementët predominon, përveç se tregojë jeta në atë kohë, po më shumë predominojnë objektet fetare dhe po, personat të cilët i shërbenin fesë. Ja, këtu për shembull është goxha i dallushëm. Në një moment të tillë nuk ka qenë shumë pozitiv, sepse kemi edhe dënimet që jep te kisha përkundështarët e saj, por aman në kanë lënë vepra të bukura, sepse parat që merrnin nga tokat që i dhuroheshin kishës, ata investonin në katedralet, në kishat, në manastiret e kohës. Mirë po, në këtë periudhë kemi dhe lindjen e letërsisë me tregime nga jeta e përditshme. Kjo do t'i shpëtojë ndikimit të fesë. Përveç kësaj, do të kemi edhe përhapjen e shkollave. Në mesjet, ne kemi dhe universitetet e para. Pra, jo vetëm që do të kemi shkolla laike, pra jo fetare, se shkolla fetare kishte. Do të kemi shkolla jo fetare, por do të kemi edhe universitete. Pse ndarja e zetaris nga bujësia u kishte një rëndësit madhe për zhvillimin e qyteteve? Zalta? Sepse, duke qenë se zetare të ndanë nga bujësia dhe vazhduan një të lektyre në këto qytete, ato e të përruan dhe këshu qyteti gradualisht fillu të zhvilluan. Po, po. Një tjetër, kur u zhvilluan qytetet mesitare? Hajde, Stelisja. Qëllimi shqiptar zhvilluan nga shekulli 11 deri në shekullin 14. Atë kohë po mori zhvillimi i Italisë më të parë. Kush do të më tregojë se cilat ishin qytetet që u zhvilluan në Italinë e Veriut në mesjet? Ai më qen se i afër Lika. Më qen se i afër hartës. Fillimisht ku është Italia e Veriut? Po, diku këtu. Dhe në Francën, dhe në Francën e Jugut, më pas. Po, Francën e Jugut, ku e kemi Francën e Jugut?
Dhe Ululika një tjetër. Hajde Fabiola, ne trego pak qytetet. Qytetet që zhvilluan në mesjet ishin disa qytete në Itali, siç janë Milano, Genova, Venediku, Firenze, Pisa dhe disa qytete të tjera në Francë dhe në Gjermani. Kur u quaj tregti ndërkombëtare? Dhe pse? Hajde Matias. Kur flota dritare arritën të shkëmbërin në modër, ajte me teritore shumë të lartë, përta si qytetërimi i Bizantit. Po. Qytetërimi i Bizantit. Po. Kur shkëmbimet e provinëve nuk bëshën vetëm qytete qytete, apo shtete shtete, po? Por qytet kontinent. Po. Ose midis rajoneve. A dherë cilat janë rajonet tregtare që u krijuan në mesjet? Hajde Anja, me gjithse ne i tham, por gjithse si, po i përsërisi. Po, rajoni ishte rajoni i detit Mëzde, po? I detit të Veriu dhe i detit Baltik. Po, Europës perëndimore? Perëndimore, po. Ku shkrit në perëndim të Europës? Atëherë jo, do vazhdojmë. Atëherë, pse themi që arti dhe kultura kishin karakter fetar në mesin? Hajde, Klajdi, se pak je përgjigjur. Po, ndërkohë që feja e krishterë ndikonte shumë në art dhe në kulturë, jemi të qartë për dy temat. Për qytetet mesitare, rajonet tregtare, bankat, artin dhe kulturën, natyrisht pjesa e disa qyteteve që të fitoj të drejta të vetë administrimin. Dhe pikrisht në këto momente unë do t'ju jap një detyrë të cilën juve do t'a bëni në shtëpi, jo këtu ma. Në mesjet kishte një fenomen që nëse një bujkrob largohej nga toka, a i shkonte në qytet dhe kur shkonte në qytet, nëse kalon të një vit e një dit, a i quaj i lirë, banori i qytetit. Një ese, se cili individuale në shpi, me 5 fjali, ose deri në 7. Ajri i qytetit, tema, shënojnë, ajri i qytetit të bënd të lirë. Atëherë, me përjashtim të grupit të katërt, të cilët patën një defekt sepse nuk e kuptuan mirë pyetjen, megjithëse ajo ishte e shkruar. Të tjerët më kënaqet, por gjithmonë mbeten tek kjo, që mos shkruani asgjë më shumë se sa ju kërkohet. Ju thash vetëm ato që shikoni në foto. Pra nëse do t'ju vlerësoja, do t'ju vlerësoja mirë dhe shumë mirë. Natyrisht të themi 8-9-10 me përjashtim të grupit këtu. Pastaj do të veçoja disa nxënës që nuk u aktivizuan apo jo. Faleminderit. Bëhuni gati librat në çantë.